Përshëndetje të nderuar teleshikues, jeni duke ndjekur lajmet të ditës së sotme në Kanal 3. Në vazhdim do t'ju njoftojmë me këto lajme. Nevojitet rrjetëzimi lokal i shoqatave qytetare. Mjekët tam garantojnë mbrojtjen shëndetësore primare. Fontan në unazën e vet. Në komunën e Dibrës janë të regjistruara më se 70 shoqata qytetare, por numri i shoqatave të cilat janë në kontinuitet aktiv është afro 20. Mungesa e mjeteve materiale, por edhe projektet lokale dhe kombëtare të cilat nga dita në ditë janë më të pakta, faktikisht nuk mundësojnë një aktivitet të përhershëm të shoqatave jo qeveritare. Edhe mes organizatave qeveritare që veprojnë në Dibër e që ka një aktivitet të theksuar, ka probleme kur është në pyetje aspekti kadrovik i tyre. Pikërisht, ky aspekt pamundëson shpeshherë dhe realizimin e projekteve në interes të zhvillimit të komunës Dibër. Aktivisti i sektorit jo qeveritar Flamur Mulladauti vlerëson se pa një rrjetëzim lokal të shoqatave qytetare në komunën e Dibrës, nuk do të ketë një përfaqësim në rritjen e kapaciteteve kadrovike për realizimin e projekteve. Zoti Mulladauti, ju jeni një aktivist i denjtë në sektorin jo qeveritar. Por qëndrojnë faktet se programet evropiane ndihmojnë Ballkanin dhe shtetet në Ballkan për projekte sidomos ndërkufitare. Por qëndron edhe fakti se në Dibër, edhe pse kemi shumë shoqata të regjistruar, nuk kemi ndonjë numër të theksuar të shoqatave të cilët kanë hi në këto projekte. Ku qëndron problemi? Realisht, duhet të cekim se organizatat jo qeveritare në Dibër nuk e kanë kapacitetin e duhur për të realizuar projekte të cilat në realitet janë probleme të komunitetit Dibran ose më të gjërë për të njëjta për të ngritur në projekte. Zakonisht detektimi i problemeve është doherë realizohet me ndihmën e projekteve të cilat në të shumë të në rastë e vekërkojnë edhe mjetët financiare, po jo gjithmonë. Por edhe kuadro? Normalisht kuadro. Procedurat për shkruajtjen e projekteve dalohen, varësisht nga madhësia e projektit, prandaj ajo që ju cekët me drejtimin e pyetjes, është shumë në vend se për të krijuar ose një projekt, edhe të njëjtin për ta implementuar, duhet kapacitete. Shoqatat jo qeveritare dibrane nuk i kanë kapacitetet e duhura për të realizuar projekte, prandaj paraqitet nevoja që duhet një edukim, trajnim i antarëve të shoqatave të ndryshme. Por duhet edhe bashkëpunim. Normalisht, bashkëpunimi është një ndër pikat kryesore, veçanërisht organizatat që në bagazhin e tyre kanë të realizuara projekte të ndryshme, qoftë të masave më të mëdhaja, qoftë të atyre më të vogla, duhet të në mënyrë permanente të përcjellin përvojat e tyre organizatave që janë në ndërtime sipër, organizatave që kanë, nuk kanë kapacitete të duhura, dhe normalisht organizatat që individ që shprekin të problemet e tyre të realizojnë, por normalisht ato kanë procedura që duhet të mblidhe një grup qytetarës që të në qohen, të ndërtojnë në shoqatën dhe në mënyrë sistematike dhe në mënyrë të programore të bëjnë problemin të realizojnë në përmjet projektit. Zoti Mulladauti, ju lutem me që bisedoj me njëri cili bukurin një situatët në sektorin jo qeveritarë. Qëto të sigjura është ju për të te kaluar këtë problem dhe për të marë sa më shumë projekte të cilët do të realizohesh në interes të komunës Dibër? Mendimi im personal, edhe atyre që vazhdimisht jemi në komunikime sipër, është që organizatat e vogla
do të bëjnë një koalicion organizatash dhe të gjitha të trajnimet që kërkojnë kapacitete, që të rëgujnë për mënyrën si duhet të realizohen kapacitete, si duhet të përdoren resurset të disponueshme dhe për projektet cilat kërkojnë angazhim më të madh, të bëhet një ekipim i përbashkët dhe të përcjellen përvojat prej në organizatat me përvojë më të madhe të atyre më të vogla dhe në momentet dukura të jepet dikma nga organizatat që kanë përvojë, organizatave që jenë në fillimin e punës të tyre apo kanë ngecur për shkak të kapaciteteve të pa plusueshme. Një aspekt tjetër i këtij problemi është edhe nevoja për më shumë komunikim me shoqata si Motra në anën tjetër të kufirit. Shoqata qytetare në Dibër kanë bashkëpunim me shoqata nga Shqipëria, sidomos me shoqata nga Peshkopia, Pogradeci, Korça, Tirana, Elbasani e të tjerë. Por bashkëpunimi realizohet vetëm në aspektin e shkëmbimit të përvojave dhe jo në aspektin e përgatitjes së projekteve të përbashkëta mes shoqatave. Por ndryshe, kur është në pjetje aktiviteti shoqatave qytetare në komunën Dibër, që ndronë edhe vlerësimi se shpesher edhe pse Dibra dhe komunat përreth, si Qendër Zhupa dhe Mavrovo Rostushi, kanë probleme të përbashkëta, sidomos ekologjike, dhe nuk veprojnë të koordinuara. Me shoqatave të këtij rajoni perëndimor të Maqedonisë, ka ide për përforcimin e bashkëpunimit në interes të sektorit jo qeveritar, por edhe të interesave të përgjithshme në të tre komunat. Republika e Maqedonisë nesër feston 2 gushtin, festën shtetërore të Ilindenit. Ministria për Punë dhe Çështje Sociale kumtoi se ditë pune me rastin e Ilindenit do të jetë 3 gushti, me që 2 gushti është ditën e diel. Organe qëndrore të vendit me rastin e 2 gushti do të realizojnë solemnitet dhe aktivitetet të ndryshme në Shkup dhe në Krushev. Të dhëna thonë se në manifestimin që do të mbahet në Krushev, do të udhëtojnë edhe qytetarë nga Dibra dhe Reka. Në komuna Dibër dhe Qendër Zhup funksionojnë 13 mjek, ata në ambulancat e tyre, por edhe në përmjet kujdestarive në shtëpinë e shëndetit, të rësish mbulojnë mbrojtjen primare shëndetësore të populatës në të dy komunat. Numri aktual i mjekëve am që veprojnë në komuna Dibër dhe Qendër Zhup të rësish kënaq nevojat të shëndetësisë primare. Këtë vlerësime jep drejtori i shtëpisë së shëndetit në Dibër, Lulzim Strikçani. Bëhet fjalë për 13 mjek am të cilët funksionojnë në Dibër si dhe në fshatrat Mogorç, Xhepisht, Kosovrasti Epërm, Kosovrasti Poshtëm, Qendër Zhup dhe Novak. Por edhe në fshatat të tjera ka aktivitetet e ekipeve të shtëpisë së shëndetit të Dibrës. Duke realizuar kujdestari 24 orëshe në shtëpinë e shëndetit në Dibër, faktikisht mundësohet për popullatën e dy komunave një mbrojtje primare e suksesshme. Në kuadër të këtij institucioni shëndetësor, funksionon edhe njësia e ndihmës së shpejtë e cila në çdo moment ofron aktivitetet të saj. Shtëpia e shëndetit po ashtu posedon një parkë solite automjeteve të ndihmës së shpejt, me të cilët mundësohet transporti i shpejtit të sëmurëve nga Dibra në qendrën shëndetësore sekundare të vendit. Në kuadër të aktiviteteve të shumta ndërtimore që realizohen në pjesën qendrore të qytetit, një vend të veçantë do të ketë edhe fontana në unazën të komunikacionit në afërsi të tregut të gjelbërt të qytetit. Bëhet fjalë për një risi në kuadër të aktiviteteve ndërtimore të projektit shëtitorja e Dibrës. Është kjo një unazë e cila përveç lehtësimit që mundëson në sferën e komunikacionit, do të jep edhe një freski kësaj pjese qëndrore të qytetit. Është për të theksuar veçmas edhe elementi arkitekturës që prezentohet në përmjet vendosjes së gurëve. Mjeshtrit të cilët e punojnë këtë fontan në mënyrë shumë profesionale, thurin gurët të cilët japi një pamje mahnitëse këti objekti. Kur është në pyetje lindja e fontanave, në pjesën qendrore të qytetit, kryetari Dibrës Rushdi Lata ka paralajmëruar edhe një fontan tjetër, e cila do të ndërtohet në pjesën qendrore të parkut të Dibrës, aty ku sot gjendet kiosku tek drut më të vjetër të Dibrës. Në vazhdim do të ndjekim lajmet nga vendi.
Pasi që u bë qartë se Subrata Roy nuk do të ndërtojë dhe paguajë përmendore në Nënës Teres, këtë obligim e mori mbi supet e veta Ministria e Kulturës. Në tenderin e saj ndërkombëtar janë paraqitur vetëm dy kompani, edhe ato Urban Invest nga Kavadari si dhe Beton i Shkupit, oferta e të cilëve është 6.2 milion, gjegjësisht 8 milion euro. Se sa para do të ndajë Ministria e Kulturës do të dihet shumë shpejt. Utrinski Vesnik zbulon se përmendorja e Nënës Teres do të jetë më e madhe se ajo Aleksandrit të Madh, ndërsa do të ndërtohet edhe Shatërvan me shumë elemente. Agjencia për mbështetje financiare në bujqësi dhe zhvillimin rural nesër do të publikoj thirjen e dy të publike vjetore për dorëzim të kërkesave për shfrytëzim të mjeteve financiare në programin i partë. Mjetet financiare dedikohen për masën 101 investimet të ekonomive bujqësore me qëllim të ristrukturimit dhe së ndërtimit të tyre për arritje të standardeve evropiane, si dhe për masën 103 investime për përpunim dhe marketing të prodhimeve bujqësore dhe të peshqeve me ristrukturimin dhe së ndërtimin e tyre, si dhe për masën 302 diversifikim dhe zhvillim i aktiviteteve ekonomike rurale. Dokumentacioni i nevojshëm për përgatitje dhe dorëzim të kërkesave duke përfshirë edhe udhëzimet për shfrytëzuesit e mjeteve nga programi i partë 2007-2013 mund të merren nga webfaqja e agjencisë www.ipartpa.gov.mk ose www.pa.gov.mk, si dhe personalisht në sportelin për pranimin e dokumentacionit të agjencisë ose në njësitë e saj të punës nga ora 8:30 deri në orën 16:30. Ambasada e Francës në Shkup, zyra e programit për zhvillimin e kombeve të bashkuara në Shkup, si dhe Ministria e Mjedisit Jetësor dhe Planifikimit Hapësinor, organizojnë konkurs për mediat e Maqedonisë me temë Lufta me ndryshimet klimatike në Maqedoni. Qëllimi i konkursit është që të rritet dukshmëria e luftës kundër ndryshimeve klimatike në Maqedoni tek mediat lokale, si internet, audiovizuale dhe të shtypura. Të alarmohet opinioni për arsye dhe pasojat nga ndryshimet klimatike, si dhe për ato që secili në nivelin e tij mund të bëjë që të pengohen pasojat nga ndryshimet klimatike në Maqedoni, njoftoi ambasada franceze në Shkup. Konkursi është jashtëzakonisht i dedikuar për gazetarët e Maqedonisë, të cilët kanë krijuar përmbajtje në këtë temë nga 1 janari deri më 31 tetori i vitit 2015. Juria ndërkombëtare e përbërë nga përfaqësues të ambasadës së Republikës së Francës, programi kombeve të bashkuara për zhvillim, Ministria e Mjedisit Jetësor dhe Planifikimit Hapësinor, Asociacioni Go Greeni, përfaqësues të mediave franceze do t'i zgjidhë krimtarit më të mira të bëra në periudhën e theksuar në dy kategori, në mediat e shtypura si dhe internet dhe mediat audiovizuale, TV dhe radio. Populata e Maqedonisë në mënyrë demografike po plaket, ndërsa niveli i shtimit të populatës është në nivelin kritik. Edhe përkundër shumë fushatave mediale, dhënjes ndihmave me të holla për çdo fëmijë të tretë në shumë prej 8200 denarës, si dhe përfitime të tjera për çiftet e martuara, nataliteti po bie, shkruan Koha. Maqedonia çdo ditë më shumë po i afrohet shkallëve të ulta të shtimit të popullatës, karakteristike për popujt modern evropian. Me fjalë të tjera, në dy dekadat e fundit po lindin çdo ditë e më pak fëmijë, ndërsa po rritet numri i të vdekurve. Ndryshe, shtimi natyror i popullatës prej vitit në vit ose është në nivel të njëjtë ose është në rënje, ndërsa në disa vite është edhe negativ. Gjegjësisht ka më shumë të vdekur se sa të lindur. Edhe të dhënat e fundit zyrtare vërtetojnë një gjë të tillë. Të ndjekim lajmet nga rajoni dhe bota. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë spionuar politikanët japonez, funksionarët dhe kompanitë, përfshirë dhe Mitsubishi-n, theksohet në dokumentin që sot e publikoi WikiLeaks. Agjencia Kombëtare Amerikane e Sigurisë ka spionuar 35 saqe kompani, funksionar qeveritar, ministra dhe një numër të madh këshilltarësh te kryeministri aktual Shinzo Abe në periudhën prej shtatorit të vitit 2006 deri në shtator të vitit 2007. Në internet faqin e WikiLeaks janë publikuar 4 raportet shumë të besueshme të Agjencisë Kombëtare Amerikane të Sigurisë, të cilat zbulojnë biseda intime në Japoni për tregtinë ndërkombëtare dhe politikën për ndryshimet klimatike. Në njërin prej raporteve ka vërejtje e cila tregon se raporti është parashtruar deri në Australi, Britaninë e Madhe dhe në Zelandën e Re.
Është paraparë që India të ketë popullsi më të madhe se Kina dhe kjo është duke ndodhur më shpejt se sa është menduar. Sipas të dhënave të reja nga Kombet e Bashkuara, Kina ka popullsi prej 1.38 miliard banor, ndërsa India 1.31 miliard. Por deri në vitin 2022, India pritet të kaloj Kinën për nga numri i banorëve. Shtimi i popullsisë ka të bëjë më edhe me rritjen ekonomike, dhe tani ekonomia e Indisë është duke u rritur shumë më shpejt se sa ajo e Kinës. Për të mbështetur rritjen e popullsisë, India duhet të modernizojë sistemin bujqësor. Po ashtu duhet të ketë edhe përmirësime në transport në mënyrë që të lehtësojë shqetësimet e mëdha. Presidenti turk Recep Tayyip Erdogan ka akuzuar Evropën se nuk ka bërë mjaftueshëm për të ndihmuar refugjatët të cilët po ikin nga Siria dhe Iraku. Turqia, e cila ka pranuar 1.8 milion refugjat sirian që nga konflikti në vitin 2011, ka thënë në mënyrë të përsëritur se ajo ka mbetur përkrah një barrë jo proporcionale për ndarjen e refugjatëve. Erdogan ka përkrahur politikën e dyerve të hapura për refugjatët sirian pavarësisht pranisë së tyre në rritje në qytetet e mëdha të Turqisë. Në fund ju njoftojmë me temperaturat për sot dhe për ditët në vijim. Të nderuar teleshikues, ndoqët lajmet e ditës sotme, ju faleminderit për vëmendjen dhe bashkë miru pafshim në edicionet e tjera.